Në hyrje të bajpasit të Shkodrës jetojnë nëpër baraka, dërrase apo dhomarine më shumë se 100 persona të komunitetit rom. Ndonse na dajnë vetëm pak ditë larg nga nata ndërimit të viteve, për këtë komunitet nuk do të ketë fest, por do jetë një ditë njësoj si të tjerat. Natën e ndërimit të viteve romët do ta kalojnë nëpër barakat e tyre, në shoqërinë e ujit, i cili është prezent në pjesën më të madhe të këtyre strehave në të cilat jetojnë. Ndërsa ushqimin për natën e vitit të ri nuk e kanë siguruar akoma. Shumë e vështirë është situata me këtë punën edhe qiut, mi fjalë që në ju gjithë shumë rejna. Komplet. Me patë këtë gjithë barakët, shumë vështësie keqe është. Unë kam 20 vite që jetoj këtu, rrim e barakët, mi fjalë. Nga i që s'kam edhe shpi, nuk di si me jetu ma keqë se këtu nuk bëhet më. Jam e fmi, me gru. Më shqie, dalim punojmë me këto motorët, një fjallë. Sot që është ditë shiu, s'kena ku shkemi. Rrim shpi, që të bim. S'kena me qa me infestu. Nuk kena, që të bim, ja, këshu. Kushtet janë, do më thonë, akoma nga më të vështira tu, si që shikoni. Ekonomia shumë e dobët. Dalim ke penat punojmë. Po, përpishim, po ja, edhe shiu nuk nga kalonë, si që shifni. Si do i kaloni këtë festa? Po ja, si dhe i galem, vetëm Zoti e di. Ja, kështu si që shifti, s'kenja që të bëjmë. Nevoja më madhe e komunitetit rom mbetet sigurimi një shtëpie e cila plotëson kushtet minimale të jetesës. Bollë kena bo, bollë kena bo, si ju kanë ardhë dhe tjerë, bollë kena bo institucioneve, asë e kam bo në ujnë zjarë farë, që s'kenja që me i thonë tjetër. Ato duhet të shohin gjendjen tonë se si jetojmë neve. Të pakë një njim, duhet me e si, për ne, që jenë aktu. Po për shpije vla kryesoren, ajo është më kryesore dhe më dhënë, 30 unë të mamë si gjithë tjerët. Pisa më e madhe e romve u shenë me parat që fitojnë duke lypër në rrugë apo me mbledhjen e kanaçeve në përkoshat e mbeturinave, por këto të ardhme janë të pamjaftueshme për të jetuar.